vrasa spanjori vrau në afërsitë atë broni të rreth shqiptar. Për autoritetet shtetërore gjermane, kjo masakër është kulminacion i ri një lufte të fshehtë. Pas kroatëve në ekzil, si duket qeveria e Beogradit u ka shpallë luftë për gjakshme shqiptarëve në ekzil që vinë nga Republika e Kosovës. Një vetur BMW e gjelë për 316 ditë nga garazha. Shoferi nuk donë të takten të veturën në bordë dhe vazhdo të vozit deri të ullkryqi duke vozitur së prapë me dikurat 40 metra. Kër ndalët vetura, të njëri nga një vendërtim nga ana adjate veturës dhe gjuan në një distancë prej 3 metrave në veturë. Një njëri i dytë gjuan gjithashtu dhe shikon pastaj në veturë për të bindur sa ja ka arritur qëllimit. Fëqinjët e friksuar nga krismat, i shohin dy burra duke ikur. Në të vërtet, shtrohet pyqja, a ja kanë arritur qëllimit? Apo këta mbetën gjithmonë të gjallë? O sot nën lokja, sot nën lokja, po qënë djavi. O qëllu sot për kolla badin, o ka hap qësi me cvill badin. O trimi vajti urte i mirë, o që busqesh, o që busqesh. O që busesh që mos rishtrir, mos rrit. O që prinukën me përtjekjen, o timi ka që spidon tëtjen. O trimi vlajti urte i mirë, o që busesh, o që busesh, o që busesh. E mos rishtri. Sa një det është i kalotit, o sa një marë është i mjekonit, mu është varguri hynive, o pse u shumës që shërmive. O pse nga dhimja u bluka kuri, o pse e shqipja të këflamuri, o që është zuar me i qare. O që është su me i prit, me i prit, me i prit rrufër. Se marë në kornje zohet ahet, se lullja shkam zuron e thahet. O shqipet qëndru krimi dani. O sot nën lokja, sot nën lokja, po shandja. Trimi vlajti urte i mirë, o që busqesh, o që busqesh, o që busqesh, e mos rishtrir, mos rrit. O që prilupen me përpjekjen, o ti vika që svidon dekjen. Këtu, ta shta të rëgoj edhe një vanë ku dikun vitët 85, 85, 84, 56, që aty diku, shoqënia kulturë artistike ka ekzistu këtu në Veçanë, dhe ka ekzistu një shoqëni shumë organizum. Nuk funksionojshin shumë, mundam me t'i numru 7-8 shoqëni në krejtë Kosovë. Bajram Curri ka funksionu në atë periudhë, ka funksionu Shpresa Veçanit, ka funksionu Mehmet Riza, një fshatit i snis, këtu ka qenë shumë aktiv. I kisha dasë pundi malcore dhe une, amune, a kisha mund të shka malcore? E mërë, ka sërjat po është pak. Po mërë po, s'ka problem, na une i thamë një 2-3 fjallë, po. 2-3 fjallë. Ha, puna ma vare, o, puna ma rapa mare qëtharë. Hey!
fajne, gjithë dhe kumone. Të ju nisë prej ati emnit madhë, ati burit madhë, e ka marrë emnin shëqnia, ndoshta mund të thamë u shëndru, krejt aktiviteti kulturor u shëndru në emnin e Jusuf Kërbasi. Edhe ka vepru diku, i vite unë 90-a, deri tash nuk e dija është aktiv, e di që shpia kulturës në veçanë ka e manë emnin e Jusuf Kërbasi. Ishte ora 6 e mëngjesit, kur e takuam Abdullah Gjikokun. Ende nuk e dinim sa do të takonim njerëzit që i kishim në materialet arhivore. Kishim frikë se mos kishim pësuar nga lufta, dhe ndoshta familjeve të tyre mos po ja përsërit një dhimbjet. Vendosëm të apysim Abdullahin, sa e njëte këtë njeri që po fletë tani. Politike edhe nga gjitha asociatat tradicionalit, që të pranishme të i përshëndes në emet fërëm të rrisë. A është gjallë? Sot në 7 shtator u mbush një vit kur delegatët e kuvendit të Kosovës shpallën kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe kështu përfillën vullnetin politik e kombëtar të popullit. Abdullah i Qeshi na tha për këtë njeri që po e shoh dhe që ka dhënë kontribut në këtë kohë. Ai tash është njeri shumë i dashur për qytetin tonë dhe gëzon një respekt të jashtëzakonshëm. Për atë kemi edhe kryetar komune. Por me qenë se ishte ditë e diel dhe komuna nuk punonte, si mund të atakojmë e pëton? Pikrisë dhe kemi masleti. Ajte dieleve dele ofër komunës dhe pi kafe me qytetarë, bisedon për problemet e tyre. Në të vërtet, ashtu edhe u bë, si në tha Abdullah. Se brengat me ka molisu, të presi shokët një borë nërbi, porosi dhe baba i të. Po, realisht me kulturë prej viteve 90-a, edhe pse si nxënës i shkollës fillore, do mënë e kom dashë, do mënë librin e kom lexue, po në atë kohë nuk kom provu vetë personalisht me u marrë me kulturë. Mirë po në vitet 90-a me devizën politike të asaj kohë, që ka qenë që ne jemi mundu në gjitha format me kundërvu, do mënë unë kom pasë fatin që shumë aktiviteteve kulturore, do më thonë, me ju pri. Si qënë revista Zimi, Shësnia Kulturistike, Jusuf Gërvala, organizimi i orëve letrare, e në gjeshëm. Po këto kanë qenë, do më thonë, aktivitete të asaj kohë të kulturës. Deri malë që në këtë të bimë propos shumë mësafirëve tjerë, janë prezent edhe ishtë të burgosërit e ndërgjegjës, përkatsisht njerëzit e levizës sonë komptare, të cilit ishen në dhjene parë të luftës për liri dhe bashkim komptarë. Shfrytëzoj rastin që në emër të Perëndit të Rinisë Degan Desan dhe në emër të gjithë të pranishëm në këtë tubim të përshëndes musafirët. Nënën Ajshe, nënën e dëshmorëve Jusuf e Bardash Gërvala, ishtë të burgosërit e ndërgjegjës Kadri Osmanin, Ali Lajqin, Nusret Hajdajin, Bajush Behramin, Shahin Begullin, Myrret e Dreshaj, Ethem Qeku, Binak Dinaj dhe Ismail Haradinaj. Njëherë përshëndes gjithë përfaqësuesit e partive politike dhe shoqatave të komunës së Deçanit që janë tur prezent këtu bim. Shoqënia Jusuf Gërvala, në kohën kur ne kemi pas idenë për themelim, ndoshta në plan dytë ka qenë që ne ta zhvillojmë kulturën. Por në plan parë ne kemi pas për qëllim me ngrit moralin, vetdijen kombëtare tek brezi i ri dhe tek njerëzit se kjo është kultura jonë, me këtë kulturë ne duhet me luftu edhe Serbinë në aspektin edhe të kulturës, po edhe në aspektin e që realisht ata jenë mundu edhe kulturën dhe gjitha dhe vëndrejt tona me mbytë në një farë mënyre. Si cak i realizuar, do të ishte një fitore e madhe në rrugën e gjatë të vështirë drejt bashkimit kombëtar. Rritë e Silmanaj,
recituar nga Leonore Gërvalla. Sot e pash, të ngjallët nga legenda, një herot të leckosur, me bebzën e kaltër pa jet, si një politemi pa fuqi, i pash prej. Fjallën e ka grupi muzikori Shoqërisë Kulturore Artistike Jusuf Gërvalla. Jo këtu tash në për këtë urën që po kalojmë tash me veturë në krahët gjatë shtëpia muze, shtëpia ku do të shkojmë tash me pa vendin ku gjithmonë jemi taku me nënën Ajshën me gjithë ata veprimtarët e asaj kohe. Dhe shini kjo kulla këtu që po ndërtohet është kulla e Jusuf Gërvallës. Është një investim që po bën shteti i Kosovës në bashkëpunim me komunën. Dhe mund të them, pikrisht në këtë vend, këtu ku është kulla, është majtë një përvjetar për Jusuf e Bardhash Gërvallën. Këtu ka qenë improvizuar një bin, një sken, ku këtu është shfaqur një program kulturor artistik në atë kohë, në ato rrethona, edhe pse përcjellur nga policia serbisë në çdo hap. Rasimi përsa u afrua në odën e Jusuf Gërvallës, ku kishte zhvilluar shumë aktivitete kulturore, filloj të emocionohet edhe më shumë. Unë fola me disa njerëz të panjohur, por kur u përshëndet zotëri Rasimi, e kuptova se ishin njerëz të afër të Jusuf Gërvallës. Djali, aje Gërvallë, që shi e si? Aje ura të forta, që e keni punë? Pasi i foli zotëri Rasimi, duke qeshur i theja marrë në otë për një të bëmi legal. Dhe si në shtë pite vetë, unë isë drejtë himjes. Mandej unë dalë, i sharoj pëse kishim marrë dhe sot pikrisht aty. Jo këta jënë njerës familjarët këtu, po gjithmonë dëmonë kur kemi arë, këta jënë kohë këtu në përkujdesje, në organizime, gjithmonë. Jo veç këta dy, po ka dhe tjerë. Pasi e kuptova se cilët janë ata me njerë kërkova, njerën nga antarët e shëshrisi Jusuf Gërvalla të mathrasin. Thërën të telefon të i po atrasimi, lejta na punë të hajde se... E therën me telefon. Na tha se ishte një orë larë nga fshati Dubovik, këto ku ndodheshim ne, por na prëntoj se do të vi. Mandej zotri Rasimi me njëherë në obor ju kujtua diçka interesante, që i ngjalli nostalgji. Këtu në një farë mënyrë konsultoheshim për programin kush ka me fol, dhe pe këtu nisëshim me shku atje. Po e sheni ajo që për mu në një farë mënyrë në kujtjesën time, kam jetë si diçka e shenjtë është pikrisht kjo ura. Por sa unë jesë në drejtim të urës, kisha përstupje se po përjetoj deja vu. Më erdhi në vesh një muzikë e njohur, dhe para meje më duket se po ishte një vajzë e vogël. Kemi kalu dhe kemi ardhë këtu në shtëpinë e Jusuf Gërvallës. Po mungon diçka shumë këtë ditë sëtme, do mund mungesa fizike në anësajshe, cila gjithmonë në ka prit. Mirë po, aja vetën fizikisht përndyshën kujtesën tonë, gjithmonë është e poharuar dhe e pavdekshme. Ka qenë një gru burnore, dhe një nonë që gjithmonë neve nga ka motivu me punu dhe mos me unalë në rrugën tonë deri në qëllimin e vendit. Kërkova një aktrim si kur po e mbanë një të bimë në otë, natyrisht. Ata pranunë, po do t'ja kishtë një zili të gjithë aktorët më të mdhej, se si e përjetuan ata, ndoshta nostalgia o abinte emocionit originale. Kur afruam o afrodës, marrëm edhe një spjegim të shkurtër. Tashti, jo gjithmonë imi bashku këtu, ka ndohë, ka qenë një odë aty, po shumë të rase këtu imi
mbledhë dhe kemi bua ato konsultimet, se zakonisht kishim një program artistik. Por se i po shkollët, prap në vesh me erdhe e muzika e njohur, dhe vajza e vogël e cila më përcilte për para. Një vajzë, si kur ta kishte parë Jusufi, me siguri dhe ta quante Bilbil, ndoshta këngën e Bilbilit, pikrisht do t'ja kishte kushtuar asaj. Qutehen bilbilat, koha me erdi mua, merrem bandil, merrem në krahet e tua. Malit ledhim lule, malit tifim shqot, po qna duhet jetë. Dere sa po e kujtoja kangën e Bilbilit, mu kujtua dhe vajza e vogël. Nuk ishte ajo deja vu, po e kisha në materialin arhivor. Prapoli bura, së s'ka në prisht, të vdesim sot me besë a besë, prantë lamurit i kushin vëtë. Mandej kureshja më qaj edhe më lakë, nuk mund të durosha e mos ta pyes rasimin. Kush është vajza vogël? Ajo vajze vogël është Djelza Jasiqi dhe përveç tash brezave tri që mundën mos me njoft, por gjeneratat e minja dhe këtu pak ma unë, nuk ka kush që nuk e nje. Është një vajze vogël që merë pjesë në gjitha manifestimet që e në majtë me karakter kombëtar. Dhe pashtu është vajza që gjithmonë e kemi njësë programin me te, Djelza Jasiqi. Ajo ishte aktive gjatë në shoqërinë Jusuf Gërvalla. Kishte marrë pjesë edhe si aktore në teatrin Jusuf Gërvalla. Kishte kryer fakultetin e aktrimit dhe tani ishte martuar në Zvicër. Nga Korresja vendosa ta pres kur të vinë në pushim dhe të flas edhe me atë për këtë dokumentar. Pritëm, bandit, pritëm, jam e vogël shumë. Fusha në balule, mali barfurtun. Pritëm, bandit, pritëm, sa të rritëm unë. Qutehen bilbilat, koha më erdhi mua. Merrem bandi, merrem. Njerëzit kanë edhe tash kur të më shohin, a jeti ajo Djelza e vogël? Po, bro, unë jam ajo Djelza e vogël. 5 vjet i ke pas, ma mirë jekon që ashtë që jekon. Shumica që më kanë thonë, po edhe kanë dëshirë me më taku, me ditë ku jam, se që një kohë gjatë ma pas diplomimit, atëherë shkova në Zvicër edhe po jetoj atje, po punoj atje. Më kujtohen shumë sene Kastriot, po jënë pak si fluide muna me thonë qka më kujtohet, se nuk kem pushu as të njëherë, sa herë ka pas diçka, unë nuk kom ditë që me lujtë me fmi, për mu o konë puna jeme, për kushtimi jam o konë me marë pjesë me, në aktivitetet që jam bajtë, me mësu një poezi, gjithë një poezi të re, edhe pse gjithmonë në kërku nga
rëfime për Jusuf Gërvallën, me i thonë, sa poezi me i thonë, o kërkun fond me thonë rëfime për Jusuf Gërvallën. Shkojshim në Vaksh, tash nuk dija e pat rrugën, tash e kanë shtru rrugën e Vokshdit. Edhe po duket e vështirë, atëher s'ka sokon e shtru me katun e kom, u duke me shku. Krejt me ranë, ku shokon shosni, djelë za e vogël, ka listrok, u duke me mojtë. E, poezi, ty mi mëso ishin përmanë, shka i herë edhe, baba mi spjegoj kje, qka do me thonë, do me thonje në ty nëse jon kondo fjallë, si nuk i kuptojsha. Edhe më ka ndodhë shpesh raste, po njëherë o konë raste ju të regove dhe këty në djemve ka e poshë dokumentarin, po ma boj, me recitu një poezi, po e ka pas një fjallë që o lidhë kësi njëjtë. Dy janë konë ndryshme, po një fjallë u lidhë kë. Edhe onë të e recitu e, për një moment e kom harru komplet që ka kom pas me thonë. Edhe që ka me bo, publiku nuk e ka vrejt, askush nuk e ka vrejt, jo me binë, për pas Faik Dodës, babës edhe ata që më njëshin. Edhe veç javë këmë bo, ata, edhe ma, pas ma vonë kanë thonë që djelës kemë mendu që kimi janis me qajt e vogël, ka me të ardhë marë që ka të ndodhi, edhe onë veç javë këmë bo, hajtë se këtas, kur kush së mërbërë, jo pse ofendim ose diçka, po hajtë se kur kush së më ka marrë vesh, unë jo më konë krenare, së mundet mu me më dzonë kush për poezi, unë ja thomë sa të doni, edhe pse poezia folke për diçka në ashtë tjetër, po me e vrejtë, asë kush nuk e ka vrejtë. U hejvin bite, e shajnë, e pështynë, e gjellë kërenë, pa i fanë, a i qodë o fokë, ka, edhe me emë. Ta që qofin këta që është njësë Jusuf Gërvalla, a trajtojnë si zoj? Si voglushja simpatike, ka sriot për në ti ndërprej fjallë. Voglushja simpatike, 5 vjeqare. Me siguri kanë drejtë ata në trajtu ashtu, po mu këmë duke është një zoj, falim e dhe për një intervjisë në zoj e dhe. Pritëm, bandit pritëm, jam e vogël shumë. Fusha në balule, mali barfurtum. Pritëm, bandit pritëm, sa të rritëm unë. Qutehen bilbila, si o figoj shapër. Për vete, asë të njëherë, se dhe thësha jëmë fmi, s'ka në mu së mbojnë kur gjo. Për babën, në krahët e tua, rasim sërmonin, për ta jëmë frigugjët, si ka një kompon, e patën këta shkun. Për që na duhet jetën, balë në këtë botë. Kënës është e vajtën, i pilat se qeshte. Filluam të bisedojmë edhe me familjarët e Jusufit, ata që kujdesishin për shpirë muzeet e Jusuf edhe Bardosh Gërvallës. Pse të mos theme edhe shtëpinë e Kadrizekës? Sepse ata në fjallën e tyre asë njerë nuk e arronin ta përmendin dhe ta konsideroj njësoj se edhe e ishte gjak i tyre. Ne folëm për detyrat që i kishin ata kur i organizonin tubimet në Poroda. Kur e ka themelu shëqërin Jusuf Gërvallën, dhe që e më tha i shamsusun, tha i vjesht ta banë përpjekje, themelu i shëqëri, tha ti thithim ata talente recitus edhe ata si këndorë. Edhe une i bona shëqërin edhe filloa, po si dija Avdi Gërvalla, Jakubi, edhe i Skëndëshalë, edhe që ishin, tha që ta tha, Ma shumë jam marrë me vëzhgimin, me vëzhgim. Kur e nëmaj të vimet, i kom organizua vëzhgusin. A të kujtoj dhe një moment kur
kur ka qenë rrezik se qysh e ki informu, po më ma kujtu një moment vetëm. Po, këto, aty qysh, jenë konë, nuk jenë konë lërgaz, edhe me zonë, tu e thirë shëqishojnë, e qysh. Nëse, në Përlivallën, një. Në Përlivallën, nëse jenë orë për jesë e jone, po konë, jemi konë ka 200-300 metra, edhe kom lejmë ua. Fjallës, po? Kjo ka lejmë ua ta dhe kam rrinë dejnë. Të venit. Pas kësaj, rasimi shkoj, kurse mentor tanë u bon familja Gërvala. Na treguan për shpijen muze, na dërguan tek varri në nës ajqe, me të biteve. Pastaj vizituam disa oda. Në fshatin Dubovik, në odën në pran odës së Gjemajt Shalës, këtu në vitet 90 janë mbajt tubimet për vjetorin e Jusuf Gërvalës. Në odën e Gjemajt Shalës nuk e gjatëm kurrë plakun, po djan kujdeseshin për traditën dhe mikpriqen që kishin ushtruar shumë vjet më parë. Vitin 90 dhe 98 kjo u do përdor si lloj manifestimesh ndryshme për vjetore të herojve si janë Jusuf Gërvalës, Bardhosh Gërvalës, me ndihmën e Katundit, e Tana Frata të komunës së Qanit, e kem përdor si lloj teatri, si lloj të arsipi përdorin për këto komunat. Në atë kohë s'ka pasi jem kënë të kupum, këtu që e kemë përdorë. Je vetëm këta, po ka pasë shumë oda tjera në përkatume, në përfrata tjera, kanë lujtë i role kemë marrë të fajet e gjallë. Oda ku zhvillu kultura, teatri, koncerte e gjithçka që bënte me kultura. Të tjerët bënën gati letrat, raqkat, plaqkat, ndërsa një burë, natë e ditë se ke cigare, një si gjumë se fëndë, duhet shkuar, a i palati për tirë. Hyri burë në palatë si shi gjeta. Mirë se në erdhe, mirë se ju gjeta. Nga kuptu kjo në gritë ministri, marveshën sekreti a ofroj, taman si minister urdëroj. I Bush Gërvala, pas kësaj ode na qëjtë ode a Shevqet Krasniqet. Ai nuk pritoj të flas, me njerë nga përkujtoj një moment shumë të veçantë. Ishin tubimet atër që u mojshin për tubimet organizuara për vjetorët e vrasjeve Lazimir Gërvala. Edhe vendosëm bashkë me disa shokë që ai tubim të mbahet, ishte tubimi i tretja i katërt që mbahet për Lazimir Gërvala. Vendosem ta mojmë këtu në këtë odën time, ishte pak si ma e vequar prej fshatit. Pasi filloj tubimi, në erdhen një roj e erdhen dhe erdhen, ta kanë arë policia në fshat. Thosh mirë, kanë arë, s'ka me bu. Si kanë him rënën, me tytat automatit e kanë zonë derën e oborit. E kanë zonë derën e odës ku mbaje tubimi, ishte oda e madhe dhe divahonja që i thomë na, para dhoma, para oda. Thirën kush o kujdestar i shtëpis, dola thash unë jom. Pse ke leju me majt ashtë, po shpia jem është, kom drejt me majt, qëka du bëj me shpit, eme. Kishte kalu, ishte e kota jo, të nejo frike pa frike. Edhe pas shumë biseda, shumë maldretimeve. E kanë marë mu, e kanë marë Rasim Selmanaj, e kanë marë edhe Abdyl Shalen. Derisa për nga tregon të Shevqeti, mi njerë mu kujtua Rasimi, i cili më kishte folër për këtë rast. Ka qenë një situatë jo e mirë për brenda, ishte nëna Ajshe,
aty dhe pastaj fillon me i bo disa provokime policia servis dhe fillon me bo përpjekje për me i marë fotografit e Jusuf e Bardosh Grevalc dhe Kadri Zeks. Mi po më kujtuat në nëhoj që i murë fotografit, tha jo, tha këta janë djemë të mi dhe nuk ja vjam. Ku i ki djemët? A e ki po, ta kem vraj Sufin, i kanë thonë. Gjithë më kanë më më kujtu, tha, u, tha i Sufi o gjalla speshin, ja. Ka në unë aplot i Sufa, krejtu o dasht i Sufa. Më kam jetë shtu në kujtjes, pastaj normal që mu personalisht me pronarin e Odës dhe përfaqësuesin e fshatit, na arrestun edhe na dërgun në stacionin e policisë, në Deçan. Kur në kanë qunë Deçan, në kanë marë asimin, në kanë shtimas pari, në kanë marë në pytje. Mu më kanë pështet për muri, Abdyli në kanë marë, kanë qunë një dhomë tjetër, nuk e di. Kur është kryr asimin, më kanë marë në pytje mu. Me kërsnime me ato, pse me leju, pse thash, a prap në ato fjallët e para që i kisha thonë. Thash, po shtepia është dhe i hemja, thash, nja kemi organizu koncert, thash. Pasunie imja, shumë pas nevoj, thash, unë për kur farë leja, s'kur farë, s'do të ljupi leja, kur, thash, për shtepi time. Pasion do nga Oda Shëqet Krasniqit në Dubovik, Isaja Siqi kishte dëshirë të vizitonim të gjitha Odat në komunën e Deçanit. Po kjo ishte pamundshme. Ato ishin shumë dhe se cila në vete meriton të një dokumentar. Të tubimi dhe organizimi të shoqërisë së Gërvalla ishin bajtur edhe në xhami. Ja dhe disa oda. Ku i kishin zhvilluar aktivitetet e shoqërisë kulturo-artistike Jusuf Gërvalla me njeriu në palosëm të kulturës Isaja Siqi. E di fort mirë se nuk do të shkruaj rima, kjo pel që pa lirë ka betur ndorë. Shërptor të djallit s'mu t'i quaj da zmohor, konjak do t'besin vargjet, do t'i barë fryman, sa më përket mua pra, le të renohet. Piramida e Keopsit, le t'i ndrojnë vendet, Parisi e Moska, le t'vjel po pesht, me vrull vezuri. Da Vincit dhe t'i spres shmimi me simfoni në nëndë Beethovenin e t'miren gjelatet ndër giotina e ndër palatet të lartat kulturës dhe t'vredhin qend mos e të prova në Ekuator dhe t'rshas Antarktiku. Kryetari Shoqërisë Kulturo-Artistike Jusuf Gërvalla në fillim, që nga fillimi ka qenë profesor Salim Azaj. Kryetari grupit letrar, profesor Faik Dota. I grupit muzikor, Mirsan Limoni, një përkryetar i dalluar. I pikturës, Arni Hatërgjone, ndërsa i grupit dramatik, kam qenë. Numri i njerëzve që kanë frekventu në përshëshninë, në shëshninë së Gërvalla është jashtë zakonisht i malë. Një grup njerëz, 2-3, kemi shku në për fshatra dhe në për odat burrave, me pronarët e tyne, po asë të një nuk ka hezitu për skundrasi, jënë prek i tjetri, pse nuk kanë kërku edhe prej meje, po pej këtinaj. Se nuk ka ardhë dhe të unë se dhe unë me dëshirë kisha këshu, edhe pse ka pas raste që maltretimet ka qenë shumë të mëdhaja, mund të përveqojmë në Strelës të Ulpë,
pronari të rocë kanë marrë flamurën, ja kanë furtë në gojë, masi ka përfundu të bimi. Ju kujtohet se kanë kërkuar një takim me një antar të shoqërisë së Gërvallës. Kur folim telefon i bushi, a i na premtoj se do të vijë. Ashtu edhe u bë, edhe erdhi. Po e lam të shfaqim në dokumentarin ton pak ma vonë, nga se ishte një takim shumë emocional. Po, o konë një shansë që është të është konë, me thonë, interesant, kështu. Një vullnet që e kemi pasë, në të kohë. Më thonë, unë e prej Dubovikit këto, për me bo një ushtrim, dy orësh, nështë edhe dy orë më ka dofsh me i bo në rrugë, kom, me vegla në dorë, me të ra prej së njështë këtu të i marë kolegë tjerë të shku, zakonisht ushtrimet të kemi bo në në nodën e një salimonë, të të bërë. Nis-nis, policia, nga murën, gjithë antarëve, që ka ishim aty, nis-nis e konë diska të një manifestim, jo për Jusufin, po konë diska tjetër, ta shë s'pon kujtohet për shka, edhe më thanë si ti vazhdimisht je ka meresh me kësi aktivitetesh, edhe dim si jeni të marë, dim ku jeni, po tha, dhe i kur mo. Po shtë konë, është kon një kongë që i kanë këndu dhe rapset Shqipënis, një farë festivali në Shqipëni atje, po une pata arrit me incizu atë kongë, një kon një farë o Kosovë Mrezmezana, një kongë shumë e mirë a kon, ajo kongë më patë pëlqy mu, edhe incizova shpetë e shpetë dhe mësova, të nëshim me herë kur shkum në ushtrime, ju thash kolegëve si e kom një kongë që e kom mësu adin, ma marri është të kështu e këndova, nuk shkoj gatë e patëm një në lukë, një manifestim edhe e këndova aty, qka e më prejten shumë mirë. E luta të këndoj këtë këngë. Natyrisht, aje e shqeqoj pianën në Jesu Gërvallës, po kjo nuk i kryen të ati punë, ati i nevojitet një instrument tjetër. Mirë konë me pasë edhe qetelin këtu, po qesë po mungon. Oj Kosovo meriz me zana, 500 vjetë tu i prej sultana, 500 vjetë para konopi, 500 vjetë ne gryk ne topit, 500 vjetë qjeli na nxin, hej 500 vjetë gjame vetim. Luft me Turken e luft o me shka, e në gjage baj lozave tu jullaj. Luft me Turken e luft o me shka, e në gjage baj lozash tu jullaj. Nuk kem harru, po vazhdojmë ende, po intenziteti një farforme, është rao pak, nuk është taj vullneti, nuk e di as pse, për shamëll në ditë sotit, liri, kushtet shumë ma rrethanat, shumë ma të mira, merem edhe sot me folklor, vazhdimisht jemi në për festivale, ndryshme që pa ma në Kosovë, në Shqipëni, për në thrasën, në klinje mi konë, kem marrë edhe qmime, e që jota është nëmën në shosnisë Jusuf Gërvalla, po si individ, rapsat, po shkojmë 3-4 vetë, si shoqëni ose Gërvalla nuk po funksionon. E çuditshme, sot në Liri nuk funksionon shoqëria kulturore artistike e ose Gërvalla. Derisa, edhe kur ishte lufta, shumë antarë ju kishin bashkangjitur ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe të njëjtën kohë, ata luftonin për lirinë e Kosovës dhe zhvillonin kulturën edhe në luftë. Oh, who can do it?
dhe ja gafi ekipit tonë. Dersa në fillim kishim frikë, sa janë të gjithë gjallë dhe mos po shkaktojnë dikujt dhimbje, pa menduar mirë, ne bashkëbisedusit tonë e petëm sa të ka marrë mallë për antarë tjerë të Shoqërisë Kulturo-Artistike Jusuf Gurvalla. A ti, me njerë fillet t'i dridhej mjekra. Shumë vetë. Si nuk nga kujtua se tre dëshmorët kishin ra në luft të Shoqërisë Kulturo-Artistike Jusuf Gurvalla. Për këtë në tregoj edhe Rasim. Tre antarë të kësaj shoqërie, tre këngëtarë që kanë ra në luft me pushk në dorë. E ata janë Fatmir Nimonaj, Luan Nimonaj edhe Orhan Halilaj. Mbetëm të qëtë pa koment. Aty mbretëron të një heshtje e jashtëzakonshme. Mirë po, bashkëbisedua si ynë, prapë gjeti zgjidhjen. Ndërpreja për kësës. Pushka krisi e flak qeli, ujf teni shpush ju bateni, por që këputi shpirtin fjala, pusht e raju su gërvala. Sham janari me lot bore, për një djallë djallë Kosove, zemër shkanci shkem rrugove, lagën gjoks në kushe more. Hej, moj një piskam, ju su gërvale që ju pakam, po, more po e të nëzojnë, ka zemër e kombi, tim je,